Një vit nga aksioni policisë e Kosovës në veritë e Kosovës, kur u arrestua brutalisht drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi Marko Gjurić, institucionet e Prishtinës janë të detyruara për të zbatuar hetosin shkruan koha e Prishtinës. Hetimi do të kryet në bazë të një kërkese që është bërë më një herë pas arrestimit të Gjuricit që ka paraqitur zëvendës ministri i punëve të mbrëndshme Milan Radojevic. Radojevic kërkesin e ka dërzuar për shkak të mënyrës se si Gjuriqi është arrestuar nga policia dhe veprimi i pjestarve të policisë gjatë sjelljes së tij në Prishtinë, për të cilën ekzistojnë edhe inqezimet video. Zëvendës ministri i policisë së Kosovës në dorëheqje Milan Radojevic tha se një vit pas arrestimit të Marko Gjuriqit në Mitrovicë nuk ka informacione zyrtare se deri ku është arritur me hetosin dhe shtoj se ky është një test i rëndësishëm për institucionet e Prishtinës në të cilën do të shohim nëse ato funksionojnë apo jo. A i thot se ka një hëri jo zyrtare se policia ka përfunduar hetimin e saj dhe se rasti është dërzuar prokurorisë në Mitrovicë i cilja duhet të vendosë për fillimin e procedurës penale. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj zëvendësoi zëvendësministrin e drejtësisë të Kosovës Vesna Mikić për mëshirën e shefave të tij amerikan. Haradinaj përbus listën serbe dhe serbët por ati i pëlqejnë ata serb privat të cilët mund t'i putësoj si rojet e tyre trupore ata që marrin pjesë në protestat 1 prej 5 milioneve, tha Vučić në pyetjen e gazetarit. A i shtoi se Haradinaj ka gjithsejt 5 serb privat në Graçanisë dhe se njeri përmes gruas së tij është vënë në pushtet. Një ditë pas zëvendësimit të zëvendësministrës së drejtësisë së Kosovës Vesna Mikić njoftoi në Facebook se NATO-ja ka kryer gjenocid kundër serbëve. Në kryeministri Ramush Haradinaj ka marrë një vendim për të shkarkuar atë, duke thënë se deklaratat e tilla janë gjuhë e urrejtjes. Ministri i Punëve të Jashtme i Serbisë Ivica Dačić vlerësoi se vizita e tij në Paraguaj ishte një rëndësi së madhe për marrëdhëniet dypalëshe mes dy vendeve dhe përsëriti se në Asunción mbetet një qëndrim se ajo nuk do të njohë pavarësinë e shpallur të një anshëm të Kosovës, edhe pse ajo është nën presion të madh për të bërë këtë. Dačić tha se vizita në Paraguaj ishte e para në historinë e marrëdhënieve tona bilaterale, që në konferencën e fundit të Interpolit ata votuan për pranimin e Kosovës në këtë institucion ndërkombëtar, prandaj ishte nevojshme të rivendosim marrëdhëniet tona. Ai shtoi se kishte bisedime të jashtëzakonshme me presidentin dhe ministrin e jashtëm të Paraguajt. Dačić tha se në ministrin e punëve të jashtëme u tha qartë se dera Paraguajt për pavarësinë e shpallur të një anshme të Kosovës dhe të udhëheqjes së Prishtinës është mbyllur dhe se ata nuk do të ndryshojnë pozicionin e tyre. Antari i kryesisë së Partisë Progresiste Serbe Nebojša Stefanović tha se brenda 20 ditëve të ardhshme do të dihet nëse zgjedhjet do të jenë në qershor ose në mars të vitit të ardhshëm, tha Stefanović në pyetjen e gazetarit për atë se çka është afër dhe cili është qëndrimi i tij, tha se nuk varet nga një, por nga shumë faktorë të cilët ndërveprojnë me njëri tjetrin. A shtoi se presidenti i Serbisë dhe i Partisë Progresiste Serbe Aleksandar Vučić tha se zgjedhjet do të jenë në qershor ose në pranverë të vitit të ardhshëm. Shkrimtari i njohur Peter Henke në një intervistë për radiotelevizionin e Serbisë tha se ata që kanë bombarduar Serbinë dhe që vëran mijëra njerëz nuk i përkasin as Evropës dhe as planetit të tokës. Henke, duke u përgjigjur pyetjes se si e sheh ai sot bombardimet, tha se ende nuk mund të beson se kjo ka ndodhur. Është sikur nuk është planeti ynë, tha shkrimtari i famshëm dhe theksoi se për shkak të gjithë kësaj ai ndjeu një lloj gërdie ndaj qenieve njerëzore. Duke kujtuar ditët e fillimit të bombardimeve, Hanke tha se kujton si vrasjen e John Kennedy. Gjithkush priste që të fillojnë të bombardimet, por kur ndodhen me të vërtet, ajo ishte si një fiksion, nuk ishte me të vërtet, por ajo u bë vërtet. Mbaj mend gjithçka, isha në rrugë, era frynte dhe ishte disi heshtje kudo rreth e rrotull. Hanke e përkushtoi kujtesën e tij
në 24 mars të vitit 1999. Njohësit e rrethanave politike në Prishtinë vlerësojnë se dialogu midis Beogradit dhe Prishtinës nuk mund të filloj për para qeshorit, si pas Gazetës e Prishtinës, Gazeta Express, gjedhjet në Bashkimin e Europian dhe mos marveshjet e fuqive të mdha në aspektin e marveshjes përfundimtare, jë ndër arsyet kryesore të vonesës e dialogut, pavarësisht faktit se taksat mbi mallart serbe ende mbetën në fuqi. Analisti Imer Mushkolaj është skeptik se këtë vit mund të arrihet një marveshje, për ndryshe bashkëkryetari ekipit negociosi i Prishtinës, Fatmir Limaj, njoftoi se delegacioni do të udhëtoj përsëri në Bruksel. Presidenti francez Emmanuel Macron ka konfirmuar se ekziston një rivalitet historik midis Bashkimit Evropian dhe Kinës dhe u kërkoi që të dyja palëve të forcojnë multilaterizmin. Macron, pas takimit me presidentin kinez Xi Jinping, kancelarën gjermane Angela Merkel dhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, tha se kanë mosmarrveshje dhe se me sa duket në historinë e fuqisë njerëzore nuk mund të shkohet pa rivalitet, sepse askush nuk është naiv, por shtoi se Bashkia Evropiane respekton Kinën dhe është vendosur të udhëheqë një dialog dhe të bashkëpunojnë. Presidenti Xi Jinping, nga ana tjetër, tha se bashkëpunimi është rrjedha kryesore e marrëdhënieve midis Kinës dhe Evropës dhe theksoi se edhe nëse ka dallime dhe tendenca janë të padëmshme. Moti sot do të jetë më errët dhe më i ftoft në pjesën më të madhe të Serbisë, është i vrejtur, por i that vetëm në Perëndim dhe në Jug Perëndim, doniherë me rreshje të ulta në malje me borë. Temperatura më e ulët e ditës do të jetë nga 4 deri në 9, kurse ajo më e larta e ditës nga 10 deri në 15 gradë Celsius.